Całowania, tak? Pokcej! A to idzie, pokcej. Tak, tak, bo... Co to stało? Co pan palce, czy to? A, kurary, ma kamdy. Maj, pan pala. Ja, kamdy. Ej, nie, a jaka pan drek, czy to? Powala drek. Czy ja sam lemu mi bo drek, to pan drek? Ty moza, majo. A ty taż burat, gatuin eleponoin. Grate, lozin, me burra ekubendoin. Ha? Ja ma rolet. Medina! Dita! Ce zaide pe raider? Hai faci că ieri! O vârstii! Ce zi bu? A, dreptul, apă mimon, zamă, scăm, își neștruge, tată. Po, po, fa, fie, tărpa, aaa, ce ai vaste pe poartă la mine? O să coradă, mă, cabru. Jos, mă, mania, sigurești, sigurești. Ce-o va tre? O, țara, ta mă, normal, ta băm de trec, ne ele, vetăm păr ne, familiar, te-n gușt. O, jos, șană, că tu juși la to dur, tu se rămâi, ta mă, normal, îmi buviș na vet, știu, familia e gușt, se marum, marum, pi hol, tu ai în zon de iran. Normal, Dita! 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 Cu ce aspect i-am vrătă de dosi tabulinul și cu o salată? E, vă, riga ta fă, gheza, nu? Să ducem să vedem, mă, cum pasier de juși mine mâini ierzi, vă, ta odia tă, cu noi în cuzină. Aha. Să pasionă mi-a cu cuzină, mi-a zis, mă. Da? Mă, mă, să vezi, mă, să vezi, așa? Da, mă, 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 să vezi, mă, să vezi, mă, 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 Kan rua role tash, të lutem, tash burrat punojnë e gratë majnë fjallim. Shumë interesant që ishkisë të një drita atje, i ma për burra kërë fjalla, në katonë me folë ma ta burra. Pa ishtë në tonë, që kanë tonë ata për këtë punën? Po, ofit, s'ki pre nevoj të më ngarku me probleme të punat mrashme të... Që mirë, po të shika, po një më shku për të mirë, më rëzohën dhe po, më goja, më të të fjara, dhe po... Jo, i më më bërë mirë, ke bo që ke shku e ke se të cukri në situatë. A zbavis, me kime tri puqë ka primani. Po, ka shmirë, ka bo që ka shkate. Hajde, jo, shku, a kujnë shkate gurë, kanë si ka dhe qatë, ka dhe, dhe në zama, ka dhe qatë, ka dhe, ku Ka shkojnë të gjusënde këtu rekizita për që përra bëjnë? Gjusënde, ku më bërë të me folë me gramatikë, për shka bëjnë kja?
Και αφού είμαι βαλιά στην Μέγκη, είμαι κάπου κορυδό και τι. Με τα πασφαλή που μάει κάθε σε μία, με τρει λίγου σε κέσσε που έκανε σε τσιέρε. Ε, τώρα πρωτοδίτησε ο Σέτ. Ε, και τα πράγματα. Ούν με δύο κορυδό, ένα. Για παντάλιο, ρε παιδί, σε mai mi ete de foi per un kitchen in there. Si sa che va? Sa ni li gora bi un kitchen. Ora ne che sa? Con giudi di cospe me come un trigro. Che che sta bro che così. Che sta per fare con che strobi c'era poi. Cada su pizza ma ta che ne profumo. Che sta da fare? Torna bo. Mi già pran vera muito. Che mi già pran vera. Ci già pran vera. Io già pran vera. Tu fa se tocca me voglia cavare. Ma che mettere te su. Ma voglia cavare spazio arrangi. Arrangi. Ma che fai? Ah, ti dice che ho. Mi sei ti mi sembra che tu rega tutto te. Tu mai detto. Non mi dica poi sì. Tu non che ti spiava, te ne schifai. Ti fai ma te sono che ho prestito un po' con scuola. Sve te bascura e te sono. Giù il fratore. E che ha due cose. C'è capo che io sento che fate cese. Ma l'ho fatto a ciare. E poi gli ho preteso? Giù. E poi ci si può? C'è. Ma è? Hai da cadone, c'è da te. Sto che non giù, ma credo di darmi in patru. Per logo in mozione c'è che c'è il porti il mojina. Che piace mi passo? Tu me lì, corridore, cap, ti scondi bledo per riconoscere, tap, mi c'è tassi il vitro, io mi ero sfravagliato in erisse. Tu c'è? Io mi passo prugo, ne? E lì mi ero in scalt, hai a dire qui a scalt? Scalt. Ci si fa il gel scalt, me ne cato una risco. Che vuoi dire? Hai fatto il scalt, scalt. Il scalt, scalt. Gurosio. Gurosio. Sì, che c'è il passo prugo, che tu ne pensi la lì, che danno il scalt, e lì him, e regolò, ma buono del vitro, e lì him, e la passo prugo, che c'è, se prende, e tu ma ordine, e ammiss. Sì, mi ha detto. Ehi, te la sei arrivato! Ehi, te scusi, scusi, scusi! E via, se va, matore! Ah! Hai detto in casa. Io sento che non è buono questo coffee, ma tu sei tutti i suoi che gammu, a colore a scala? Io vorrei io. Se vuoi, ma buono che a colore con proprio ancora, se mi accetto, a casa. Per sta lì, per me, tra colore, per dargli. Se mi accetti, perché direi mie? Quindi lo dici? Io, non mi ha fatto le scrivi, era? Mi ero, smirro. Ma ti trovo con l'uso, mi faccio il secondo ebbo. Ja, ja, fritto. Ho rubato il cresco. Più, più. Vesci a passare tutti i tesei o te. Però mi scappano i burri. Ti facevo qualche ispa il burra. Oh. Ti muoio se due vesi mi trovo frena, si c'è rapa. Io, io. Perché fa una scandiera, già mi vuole, secondo me mi trovo scandiera il pasca. Non c'è un guerra rapido, un guerra patente. Un attimo, ve. Scottas, perché ho un gramo, ti sa. Non è che ti ha trasformato in città, che ha chiesto la Zoya, eh? Zoya, se ti dico che ha chiesto la ponga di massa, che ho detto? No, non ho visto niente, ma adesso sono mordito. Sono mordito. Sono mordito, ho dato una mia cosa. Ah, non male, sono mordito, quello che ha detto che buccia, cosa che ha detto? Usta, mia pasta, che stata passata in parte altro, da figlio, poi dai inizi ma non fa mai porto. Fai un mese, buone? Fai un mese. Tu sei a mie? Fai un mese, però mi detto, l'utna, tu che sei venuto sto fiero, mi sto formando, però ci che, poi non ci sono, poi ci sono, tu ci capi, poco tempo più per crani, mi catranno un crani. Non vale più per crani, ti è tranno, zona scafai, zona snorman, svacica chi ti, zona snorman, zona, jebi vetar, ce thoin. Ce, aia sta zona, democrate, ti cumete? Se tu nimeni ne vrop, mater, shka e pas ka ndru një frajer për një madhe. Po një madhe. Po nuk e kam qik detin që ka ndru frajer, po e kam detin që ka të më mbot, dishka dhe më zeta ka të më mbot. Shka zek ma zes? Shka ma zes? Ma zes e përdo me po qika fmi, është ma zes dhe që që përpo fmi. Do të me po fmi. Zemra të e. Do të me po fmi, po jo se në na jame e ko gojdem kush që ka po thët, kush që po në hoti, që me hoti mire. Sa shto mërte, në na jote ka sakrifiku jetën e vetë për një bërë. Te che ha rubato il falso, te lo sa che ti come. Sei tu fuori, sei? Sei tu fuori? Con le male, perché tu trovi a spedire il motore? Che c'è stato il cacchio per halke, fai marzo? Sì, però che se col per halke, che ho goglien scatto il te, ma se sa prandere, che potete me vuole morte spu, me vuole morte prandere, a potete vesh dene in giacome, tu pando, si capi che scavo, io finì po, cabo, a sì, bastardo, se ti la cabo, Ooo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 o
Qaj kukë të me kopat, i shukon kjene na juj, a di që që kjene na juj, mu i tam su kretë për se dujket, që kujnë a konu në në na juj, dhe për të gari kjo konë famë në afa, që ka vesh, Mercedes, ka të rapë me vinë vëth, a unë me klina se të kënë djerë, ka se të maqë, me se të prej dagit, të dagit, më zve. E ta që me poti drita kështu, ha? Ska fajmë të, kjo kështë të dhe të ashtu të gash, ka marra të vjetët të ka të darë, dhe dhe vështë ta. Hajde, bab. Pa që dhe s'kam gjithë dhe kështë e të vojtë të disfarë, farë, farë, thamë me këmë drita. A dhe që gjithë drita është, thamë në parë që dalë, u zonë lirështë dhe përdore Gjakov. Pala, si kështë të Kuzhina unike, praktike dhe të qëndrueshme. Dhoma dite me dizajne bashkohore. Mobili italiane, me elegancë dhe lojlojshmëri. Dhoma gjumi ma gjepse dhe funksionale. Zbulo botën e vërtet të dyerve dhe dritareve. Bini, vjerë për shtëpin tuaj. Minimax Shopping Center, ne mendojnë për ju. Magniflex, tradita kualitetit italian të dyshekve tani në Kosovë me përfaqësues ekskluziv Ciao Berton. Magniflex është antibakterial, antialergjik, antimyk dhe i përshkueshëm nga ajri. Dysheku Dual Comfort Silver është i veshur me fibra argjenti dhe është rigjenerues me proteina bimore. Dysheku ka shtresa anatomike dhe ortopedike dhe pranon peshën horizontale të trupit në 7 zona. Këllëfi dyshekut ka formën e fushave të gjelbra dhe valeve të detit. Të gjitha prodhimet e Magniflex ju mund t'i gjeni në Ciao Berto Vushtri. E sot do në rekatë të të strana, ko janë dobi, ashtu që gjemu. E, bukurosa të mahalë. Lëm një ora që ju kanë syna të tjezë, qashtu, gati edhe këto në këthejmë edhe herë ma të jafim edhe i dorë, qashtu edhe o mirë me kapin dreshë dhe gjyfti për ndreshë. Dhe gjyfti la? Pa, ashtu ashtu mirë ato me vodi kush është profesionist që ka... Ku profesionist, ku për të veqet profesionist, ku për të veqet gjungël profesionist, ka për krynë vetë, i këshin kap, i këshin prish, ato farë pulla që ju kontë mastike që i komendru si ka 3 mujë për të rëgjist, i ka djek, Lëngar me shkrepsja u djek zot i shpirte. Që po të sa biqe për me për një godi, kësho të qofë në bërë këti kodët. E hoj, beha, beha, beha. Që po botës? Të kënë thonë të rgutit, ta mod me kapë me gjeti ka me ka dhonë dygve të fekre, thash. Të rata në përvenë të vashme që i vojnë se i kërën të eqër. Po, të shë të shmo, hëndin të mora? Qëtër, mërë, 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 Mirë.
mirë. E që e cuka? Mirë edhe ata. Dhe që mongu që gëllatë ku e pashtë. Kërë që kashtë. Kështë që pishë me të si. Lëngarë. Jo, jo, së lëngarë. Që ashtu e trashtë, jo që i ka ma shola se prubi. Që shi pja kërë dhe? Jo, jo. Që ka të fajshik? Që, kur që vëllë në që? Që, bo, së lëngarë. Tati të gëla i se që që i gjithave lëngarë. Në fili të gëla i pehir me se krej. Bërlo që i të raot. Mësë të me i loj. Edhe tatja, a e dhja të ka nëjtë thia, rusha, gjumë dhe të elefanda. I këshin djejë që ka të pulla këtë, ka pa të mjerë rrugullu, jako marta kërit me dhe të rrugutit, edhe në gjako, fuh, majonë. Që kërë me liftat gjakovës nuk ka, edhe qëfar liftat për asetë, pasyre, këpër si kënë gjakovë që kënu, në gjakovë për liftat e taj pasyre, i këna të një farë si për dhe gjerë kërani, që për asë më shkute këmë e Po t'ja t'ka në krejtë, se lajnë ojtë e i kapë morë, atërë. Po, dhe. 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 Me pasyre, me saksia, kur vini ka të nartë honë dhe në qëra vini djallë me tomë, dit, ti erë së mirë e me s'ke dhe gjuhë me ndjefë, du t'i që hëtë për hëtë. Të të regullaj. Këtë t'i ka vojtë zbane tjera, kërka me informatës, si është tjetë, kërka. Në sotë që këna hujtë pasirë, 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 E rreza që në gojë dhe të mora shanë për këtyje, mu nga shqe, qërë nga mu e buqët, qërë burra këna, që gjemë, qërë, a i s'ke ndire jam atë gjemë, një honë kjarë, e pi, ho, unë atë, një dhe të amë, qërë, që du të me më shilë gojën. Që që të rakë, për të si zakë e zanë, ato ma do shpirë, të më të shumë, që a jebe dhe të rështë, do më që më bëthmi me elektria, të shpër e madhe, e në nare të rëvojë, në të që bashkune ma, të në shumë, Të se përna një të kërë. Të se përna një të kërë. Që bërë me këtë këndë të bëqë një gallë, me shtimë zarë. Sojtë, apë të rritë në halë, është? Jo, jo, të që ka një të shku kashë, ma për fjerë, veç ma mirë, ka thonë. A se të poshë, ta ma poshë, se ma lënë, se të shku të dhja. A një gallë të bënirë atje. Vështë jo, që kjo vira janë, që kjo është që të më shënë në salsa, me e në bërë, vështë për të një të gjërgjërlinë, vëllë, vë dënë, kjo, Po, po, po. Me s'kërka se heç, heç, pramver. Këto e në të kalume, këto që pipolti. Kalume të përgjës? Kretinodin e Gjorgjelinën e këto, jo, jo, të përgjën të treja. Losha, ka nësën treja. Po, që shka? Po, të shizë, ku përpare me që shikaj, me sërgja ka i sa? Po, që e arova, në nushe me dritën një ndofë. Shikës dafë? Nda. Kanë da në shpirë për nesi, pas kanë da qështë të takë? Jo, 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 këtu në këtë banesë, jo nda, në nush ju dojnë, banesë Skënderit. Banesë, banesë Skënderit, banesë tema, në nush ju dojnë Skënderit, ja. Edhe të sniku. O, ne po, thamë se Skënderit të në fërë, më fërë që si për banë, se ke hoja më në kom gripin. Pramir, pramir, mo, pashë mu, pramir, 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 Mirë serdët, mirë serdët, mirë serdët, mirë serdët. Jo, pa ta qepë që shto me pika një kafe jashtë ambientit shpirë. Së të isha marrë dhe atë ju pëngoj, atë me ditë njëri si në shpirë mojë, dhe në qështë. Kështë në bandirë. Falim në bërë. Ani e ma s'ka tash, ka ndonë një problem prapë në aga në s'ka. Jo, jo, zoti dini, aga mu gojën special për se ka marrë vesh bandu. Për la banë, po la paska për kondonë një erë, të të një shëpër të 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 njëra që një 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 ka fjatën. Maqja, maqja. E dhe? Së të diri, qëre, aga halë për përmen, po a i smutën me marë vendime. Për nga maqë nuk mund me vendosë, nuk mund me vendosë, në bitë sotë dhe rinja për vendosë për fatin e vetë. Që dhe mas korabin fyke që është edhe e ma në fjallë. Po mirë është dhe të para prakjeshtë të konsertohën në trendet, për mos me ndonë me kje fjallë. Pa të me dhonë me ty dinë. Peq për një me, aga me ka të tru. Qarë ka të tru e ka të tru. Që s'ti ka për në gjame hizë bat bjokët. Vala hizë si kështë në gjame. Hiq. Nuk e di, unë endë... Nuk e kam pas fatin, në utak në me papa. Din, sa intelektualisht, su ti nuk është antarë i familjes të ne. Se e zoja tri, që vëdë me thonë? E pa ta fjallin për agajnë tuaj, jo për ju. A, po.
Dëshira ime është për të takuar me këtë njeri të ngritur. Keni dëshirë të takoni është ngritur, intelektual, dhe soni. Unë kam se. Po të dini ati çfarë është Papioko. Ajo është një me në që familja muremi me to. Ajo është... Evo njëri. A ti çfarë është ajo? Ai o skalion vend të Evropës pa shëti, dhe një rëna së ndra ka pas vend dhe kur ka shku, e pa njëna a i dalën në familje të nëke, për ka marrë vesht që ka bën, o aga, dhe neve për shëtë problem, u ati që është mi, bëja ju është dashuru shumë, ka një gjenja ju. Për ne jemi dashuru më të, halo pa po, në shonu, bëm si për të taku më të. A zë të dini shumë shkajtë të një me taku, une e bine për të të dhju tjera në kafe, dhe? Aha, shtu, kur ashtu? Qësh nesë? Një shumë, unë jam i gatë shumë atakon e tërë. Zotë i rini, a i po ka qep me vazhdu mua abetin me zojën dritë atë po e ka ndion, se këtë zoja dritë se përpa që se pa mi të sujë, ok? Aha. Edhe mu një rafi. Kamë ne mosë mos ti më jemi kapo re. Ju gre zak. Po ne bëra këtë filmin. Po ne ta marrëm bashkë me këtë, po ju këtë hala do të marrësh. Po mori atu kam. Po kam. Po të trajta vetë. Vet. Më marr veshun e fundit. Ka bëni këto, të këto mos si hane. Unë e fundit do marr veshën. Por na fal këndë. Më pas, Skënderi është kam fort kujej. Tregon fakti që ti ke qenë pa interesuar me që dy javë të vizitë telefonit na kishu. Ti je një zilesh këtë fol? Ata qova një zile, që shkova sa më, më shkova për qef, shkova për më biznis, ha? Për të mina marvesh, ku shkër sa më të që i zile, ku të viti që i dy zile, sa më shkër e pun? O, të mi për më reti pas një qenë në Stambol dhe për dush me ditë problemin këtu. Këtu tam, shële gojnë një të folë me burin tam, se për folë me ty? Kjo është edhe burjem, se për është edhe më të rejeme. Se për të rejeme, vlabi, magar. Po, vlabi jotë. Se vlabi jotë. Burjam, vlabi jotë. Dhe me folë që për dhe kështë për të qështë, kanë? Ha, folë, hajtë ka për të, hajtë për të marrë. Da është me thonë që problemi është i përbashtë, që dhe mund kënë grejxak pare së të dera aty. Problemi përbashtë, a? Dhe ko problemi? Problemi është që ju një bosë e smitë kësë, që bëhe me mantë në nësjuj, në rajuj të pjakë të rakatë botë se smitë a shënkoni. Mjë thonë në rajuj, që u shkoni bilin bunjarë, a shkoni me ra? Nëse ka nevoj, po. Ma hansit, në bokës të kunder më të rësjuj, a? Fyrë gjesh me vje marre. Drita që ka bo komedur, drita që ka pagu shkëllimin, tash nëna juj, në plesni ju ka pik plakës kërë vëdanti në shëjë banesën, ju edhe pja bo, mja shkërmu zemën, drita sa, laju ma rëft, ju ju kështë, që që dojë se puna, hajtë ka zëm puna në nësë, hajtë, a mundë me së, hajtë, hajtë, që marat jetë, gjëdo, zë t'in premire, kjo puna në nështë është, sikur a i qingje i butë që i cizë dy nanat, në të tas, në i nanë, dy qingja, si ti një nanë, pa, e pa, e qingje me në anë, të pas në në gabim, shka buat me qingjin, e, qingji du të me shku gjepë në mansë në nësë, mos mund api kopes, a, që të dhe në shkep të thonë, saj qingji me bo mund api kopes, o laj në rujta i që bani, është tim, si me thonë papa, në është, shka mundi që kem ka abot në në babas të me folë që me hapë kem të pas palinë, qingji, njaunën, qingji këtu më thonë. Që ti për më vera, unë nëse nuk di me spjegu, nëse nuk di me flasë mirë, se është drita ajo që ka bo problemin në salsa, ka shku atë, në ka bo, hojtë në ka bo, edhe më su përzi, a bo në më shku përzi, hajtë për të ty më ka bo. Po, ullë ti, vitë lëtë. Marë dhëtë në tarë, marë me dalë të fjallë për gojës tome, qyrë të jashtë të a di që ka bobre që ke drita për ty të kajtë, për i koni hupën, që a i nga kajtë keq fija, të i thamë njënës njën, për shkojnë për i kthejnë, që a i kojtë të marrën, që i koni hupë marrë tja ditë, e ta shkja, të nga sa bojnë e këna bo për ty, a ti më shkojnë familja, familja është si gjishtë atë dorës, lajnë e rujtë atë vetë me ty, ma të shkëtë të i marrë, rapër, a një ka dhe me të si gullë fuzit, nga këna kajtë, që u gajtë për se u të të këtë këtë vabje të gjëzë fotografisë, dhe sëndin a njërë të tjene, në njërë të ajnë, e se që në kujtë, që dherë, hitë a dherë, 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 ma shë të sabje e dherë, si të rrua, u rretë, ku e këna gjithë të qëka që vogëllë, për në qëtër, hajtë tash, hajtë, hajtë, shka një hani kaj akullore lepima, nisi duke e akullore së dëper, edhe una diska për shkipë vëna splati për skenën e gjakë.
gjendje modre, ne hajtë. Bati hava, unën ke shtik mujë më arë që du, me pi kafe me dimu për hatër ti e për hatër që mune, se për dritën kur s'kish në arë. Shqipo për lefto, qishpo për lefto, për qik tone, marë do të më tarë, ti mu me më qu, të arë miku në shkrehi, dhe si gëtë të me një, hëndë si këtu në mjerë, të këtë i takto, hëndë më të folim se njerën, qështë të me me qikët të me bëvarra, Që, u përnomi që ule, a me su përnomi, sa për mu që u të tashka, haj, që u ka më të ule, që që përbjet fjalla ule, bëjnë më abet, se nëjnë ashtë një. A të se zemaj në të shqy, të ka të mi kuptu dritën, ajo, një milion probleme pikati, ku që mi janë shkretur zemaj, këtu, ku i që i gëstone, mi janë zi zemaj, pak po ka probleme me zvit, e të ashtë ti, më që mi janë shushpi, mi janë marrë dhe dlazë, dhe mi po shkruma. Me najte une, me pikate si njëri, hajtemi, për nërishe une shkoda. U, ja, nuk shkove, ja, tis valaj. Që ma si pëtëke me najtë të skendirin banjes teme dhe skendirin, u shtak për qëra për shkendjako, dhe të marrë visarin, vegimin, dhe të qëri u dugojnë e kret, e po vi këtu, edhe me këta princat e tu, e për nërëm kret grumën bashkësi si kële herë që kënë arnëm. Unë me tu me ty? Po tje me mu, se që përkojtan, tje përmëdoj që ki moshën e zanë e sa, të lajnë arruti të këta, të për të shuzak të të veqira këta pjane, sa dalin të ojtë i vetëm, përdoj që të ojtë i vetëm, shka i marrën e smite e me, për i të dhe me të vazhjet, ma të se dojnë gjyshën, edhe une, më nojnë në bashkësi, une me ty. Po për zotën. Fisnik? Një. Shkopi ma torbën. E, mama, jo të cingja, të po kallon mu cingja, nëme dhe ju i së në gjeni, që, të zë fërë. Të zë mërë, më këne patë lukë, por shumë dhe shpe. A që të lukë, ma gjelë të graj dur me lukë. Lukë mu në sapu në kryva, ma se dhe ardhë lukë. Kale, hajtë, nga pe, që po të me shumë atë, për shumë. Se me tëndër, se cili duhet profesionit e vetë. Qashtë? Gjohane dhe një konë më lira, su të qëllet partijin e zishë kajtë. Gjohet e këna qëllet partijin? E këna qëllet partijin, jo? Gjohet e këna qëllet? Qesh. Sa më qëllet i shysha e vajë, bumur, katerur, pula, ditë që zvijë, rënë më hagerit, apë është të dukëve katër dur. Për një ore gjysh këtë zërrinë që këna fyrë. Se di këtë zvijë, rëgjë një në dë një shumë, të samë se qëllet po preshke punë, më të ashtë gjithë pushe me të shkapë mire. Me të ndëm javet e të kletë që. Ej, mashallah, që e vlaj adha kletë që vetën. Kisko në ramet li, janë në ajo të gjalli. Jo me kajt, jo me kajt, jo me kajt. Kaj, kajt me të ndër, që. Si që e duhet se cili shalla të e shkën para jush. Pasha zote. Këtë jo le mire të shka jo, jetë shalë jeta. Jetë për shalë jeta, jetë për shalë jeta. Për qashtu, jeta, jeta është një epizod. Sa të plesin nga cjerë të mira. Bas. Sa, me grush ka bone? Që nga gore, o të veçenjë, o të veçenjë! Veçenjë ti dhe e la kumë, o me kojë, o të guhe, su dhe tjezë, u dalë, që një gjimbo qikat për e madhe. I kresoja me buhe vlazë, vitën, pa njërë për e babi, doshtë, aja me të ndalu, s'ti ka ndalu. Po të ndalu, s'ka për ngurë, vitën. Nuk kam ingur tjezë, s'ka bërë, që të më sënë tjezë, sënë tjezë është. Ti me kohë me gjithë një thamën tjetër, dhe matë mirë. Ja, 70 ma 30 soada. Me të hypen kerë, me të shku ka styra, me të jashti, zozitica, me të kalë, krejt. Pa të përbina. Po, dhe krejt, dhe grume. Që ti e pashëm, ti e bukërësht. Pa të përbina, që të shumë një omore. Që se lasë, se lasë, se lasë, se lasë, se të kërët lasë, se të shfar djali, e djali aslan. Se zotën pak me dashtë tezja të gjithë. E, po, që pra me mështë të dhe nga godi gjithë, ko po, se një Gjakovora, si fulli me... A ti vetë të Gjakovore, ti të njështë po Gjakovore. Që? Ti zdi me fol me ta, ti zdi me fol smere vesh. Ti besi me si me tu me një kinezë, së më fali. Ti zdi du me ta gjithë, me ta gjithë në herë në dahis. Dahis? Po, kur vi. Ta gjithë, e hajtë me të zdojtë, bërë të tezja. E shë këmë të bëgë shkesh ta më vërë në qëtër? Kur zi bërë tezja, di parë tesha, të dohti jam e zdini, bërës. Kordel ti me fara, që vëllim i fara të sotit, ti bjune pista mollet të shatë, ja i krejt, gjujme në qëtër, fara të sotit kipin i farë bankën me vetin, qipin,
Më plaka që i popo. Gja pra dhe shkova. Ku? A jo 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 jo, kaj durve. A thamër. Ma zotër ma duho, nuk të thamër të pisa mollë, ka dalë, se me të shtilo. A dhe njëse se kërën drejtë sa. A se të përë të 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 Vojnë e kija me të shkajtë, kërë me ka dhënë tërguti, është bëjt djehën, ka për është ka si të përgjitha. Vojnë, jo, djehën, që përgjitha të ata lesë, për ata ku mjë është bërë, ma vojnë. Por, ma fërgjit të. Që të vishë ka përgjitha që puna të se sigurese të kabines, ku përgjitha që përgjitha të hëllet dhele, që ata të vojnë. Shqipire, këmi që pravjet, asë një pikë në me vojnë. O, të Ta pali i alë me sëri u shku, u rapër e se mi arë kabina! Në rapër, pi, pi! Ja, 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 Qendra më madhe ekskluzive për dyert dhe dritare. Modele të reja dhe të veçanta. Të punuara me teknologji europiane, estetike dhe të qëndrueshme. Kur mendoni që të keni një shtëpi të bukur, keni zgjedhjen e shpejtë. Vini me vlerë për shtëpinë tuaj. Magniflex, tradita kualitetit italian të dyshekve tani në Kosovë me përfaqësues ekskluziv Ciao Berton. Magniflex është antibakterial, antialergjik, antimykdhej për shkueshëm nga ajri. Dysheku Dual Comfort Silver është i veshur me fibra argjenti dhe është rigjenerues me proteina bimore. Dysheku ka shtresa anatomike dhe ortopedike dhe pranon peshën horizontale të trupit në 7 zona. Këllëfi dyshekut ka formën e fushave të gjelbra dhe valëve të detit. Të gjitha prodhimet e Magniflex ju mund t'i gjeni në Ciao Berto Vushtri. Shko, mora, kështu, s'ka na u kalë shumë kjo e mrafë. Shka s'pë nga bënë vakisime të posë bëme, si nga pas kru dikush. Ja, unë s'pë di shka me bëveç. Duhet me shku rrana dikur me shkru me në të nej, gogja të nej. Se di, di. Se bre zamra ja me pia vetës si flet pash, zotim. Se po mërzit është pa nevoj. Ama i dhe për fitën e kia, ajtë se fita si shtrigo është ama i dhe shpat shpirta i po. Te helikopteri me zhjit kanë se gjindë, e su ti. O, vishë më su boni marat që fita shumë mirë është, pra mera me nëmrani dhe kanë që në shpital. Shpital që ka që ke qërta? Jo, më i nga në shku gja vetën e ka që opak, fredon për mungojnë edhe dorën e ka thim. Merën si është që kur zhës ka mirë është. Ja, është e pa mundë, marë pranvira, mes në e ndohë në e kiqe. Ja, ja, në nëshë më sluqë ashtu, më se shartë pranvira të jasë që ishe bashku me dritën. A po? A dhe një shka? Dile si, më që ma që atencionit, dile jashtë, jashtë edhe më shumë, kur të jetë zonin zdo me tani. Të bule, e i vjë të rëvë të arë në nusi, he? Këtë mëre. Zamrë, u shkojë në pakotë. Jo, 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 ku për shkojë. Jo, hadë që kemë, ullë qëtë. Për qapëm. Jo, ti, jo. Në më s'u quha. Jo, qëtë. Më falë, më falë, pashë, kujtë e korohet, më falë, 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 më falë
vetëm me një kusht. Që kusht e në? Me folj me zonën. Për qafën? Jo të jo. Hajtë ma si u qova. Shkuna, o pak më ta, dhe më ta, zonja drita, baba Luki ka, dhe më taku edhe herë në ty. Të të cej dynit, ja njëse me piraki, ku kunjon, më përzu, tuk, ta pe këtuit shpeta. Sa më bo e edhe në shpet, e morën telefon të stikin edhe skëndirin, ta shkën me atëni. Shka pëmë që di dini. Shka bjo të kesh, shka po, për dini kur s'ka të rëgu shenja në gjeluzia. Qa, një dhe zemër me kalzu pak shenja në gjeluzia, e o shpunirë, do me thonë që po donë. Shka të bëj kje maki, atë e ajin gjungla, si gjungla të bëjmë të ratë makina, si martë të semaforet e parpe e atë busi, asë pa hongë, si të fo, këjtë hongri, me semafora, me kretë rinjë atë pikatë, dhe e pa punë, kur jo ka hi atë busi pensioni. Au, rrën ka marje me ato i gatë, të kemë me kemë papagushe për tarë, të është bëtë vikin leshe, ma se në qovë hajtë kohë matë ratë, lashë atë busi, shdrëfëm, ndryshku ma të nene. A janë i pjake shketa mështë atë rejë, atë e kalli semaforin, asë nuk qyri semaforin, ato e rusa të ka përndirë pjaken, si ku glanje. Tak, oh! Rekat ke pëshku në vrap, i e bitha qëre djerë, thashtë e pjaka, në balkone, sa të shpizu, këtë deshi kore qërë, që me kajsh me pjaken, balkan si tjeshet, të kapi për e durve, e një ala të vesjeni, se dashtë me ikë, të akum zonë tjere, dhe shpektu, të akum rasja dy shpula, sporta. Që është ta sheshtje le pjakët dhe me ikme për dëvërësët të veçel? Ja tha e tja i sinësë, fa jo i sinësë, po i dëvërësë, që ja pa i dëvërësë pjakët, e kreva e ljava, e të shova dhe pjakët, ma zve kë, qytet, pjakët nuk e qytet, që ka më të bëhë kja meti më të pjakët, me sheshtjërë, se s'kan meti dhe shumë plesht bukër, me bicikët të vetë, rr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 
Au. Rato, copa, apoi tap stoma, să? Pe atunci, hai, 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 ce-am făcut, zeșe, sus, se ars din mie dumneai, se ce ca thune ai filme americani, că mă bot chia miete, tu chia miete të dom, se tash mă tăr. Të zepram vir me fitën, që bu? Që është që bu me fitën, shkep të fund, shkep të fund e s'kash? Ku të rëtë në gjungëll, vishë të fëj djali. Që është ku ku për mu? Ka të zëma a me kunat, a ka në shtetë, në i ku, në i qëtetë, ku shkruun, ju ljutëm, që një kabinën për esë me ardë, për esë me hinë lift. A ka? E që të shkruun më të që, himje të jo. A edhe fita, se këmë ti që është shërë më tërë, së shku se ka pa heqë, për esë me ardë kabinë, atë ka që lirë, këmë i shkrakëm një u kam. Hau, hau, i të prende, ku e ko pa djali në rritu cilë, këto përë, shko në faka që këmë ta kate, ti këmë rrë, rrë, shkallë, fërç, rrë, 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 Fati një shkoma jo ka për mirë, ka dyta të vërdhja, ka cilja dyrë, dhe ma ka gjutë ndorë, vrat dhe në spital, pështoj, që fati i motor, që më bërë. Zë bërë, e bruna, e shtërutin. Mira ke pari, që e të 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 kushinja, që të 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 Hajde, hajde për të të që shku? Hajde më të të fitimi, këpa. Që shumë fitimi? Fitimi, pështaj fitimi, pështaj t'fala, po, mirë, ka një të të rajë me t'gjimu. Hajde, o që unë kom. Hajde, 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 Zim të e pruni, i kom e e kësatë, në këtë në kësatë, i kom e këme mobilje, me krejt, i ban e zëstame. I ra përç, tu t'i kam se e qama, që njësë, të kam e zashtoni të plumat, e se të në bëjsh ka dojnë, se bëjt vishë këllë për njësë. Aste ka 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 ka
Fitën, po, mi, shkash një, hajde. Po e bona gati apo thu që aty në ndërkombëtarve le të vinë me himbanjes që të zëj qeca që të që na marrë mërë hazër e ka vishkëm e kumë lija dhe hymjen dhe të bojnë bis transferin e pareve dhe të vinë të marrën se hem sot këtu qeca. Hajë, Danje, më alesim se ljo. Shka bo? Shka bo kërë gjësë bo djelë banese me shala me serazë në përja 2 vjetë. E kom ditë. Të ljomët, ma e meshme, kjo mund ka ga, që ja prejnë në të parën. E mytë e vete, spetë o katonarë, spetë me e.